Kujtoj që ambasadorja Jurikim tha para dy ditësh, nuk e di e kishte për rastin konkret apo edhe për raste tjera që kjo gjykatë preti gjykoj tani, që gjykata është përpara disa vendimeve të vështira për të marrë. Unë besoj që janë mbledhur një varg problemesh për cilat gjykata kushtetuese do duhet të vlerësojë dhe të marrë vendime këtë kohë. Ky mund të jetë një ndër ato raste, dhe është nëse duhet. Por ditë them këtë që nëse ambasadori amerikane thot diçka, paralajmëron diçka, ajo nuk është një furtunë në gotë. Mund të jetë vërtet një ngjarje që mund të ndodhë. Një pyetje e fundit në lidhje me këtë çështje për të kaluar në një temë më të gjerë, siç është ajo e gjeopolitikës. Të gjithë janë duke pyetur pas këtij vendimi të Departamentit Amerikan Shtetin për zotin Berisha kush e ka radhën. Dhe shumë kush mundohet të le të themi ta gjej duke thënë që i radhës është zoti Meta. Mendoni që ju a ha mendja që Departamenti i Shtetit mund të ndërmarrë një veprim të tillë të ngjashëm me atë të zotit Berisha edhe për zotin Meta, pavarësisht nga të gjitha le të themi oponenca që edhe ju keni ndaj tij, gjithsesi mbetet presidenti i vendit për sa kohë që nuk është shkarkuar apo nuk e ka mbaruar mandatin. Është pyetje e vështirë. Marrja ose jo e vendimit të tillë do të varet nga ekzistenca ose jo e një dosjeje të ngjashme për zotin Meta, si ai zotit Berisha. Nëse jo, nuk besoj të merr. Sipas zotit Meta në vetë të parë, ai ka thënë që Jurikimi ka thënë që ne dim gjëra për ju. Atëherë i ka thënë Jurikim dhe zoti Meta e di këtë. Se çfarë gjëra është dim, as një nga ne nuk mund ta di dhe as zoti Meta vetë nuk mund ta di, por unë besoj se Departamenti i Shtetit dhe agjensit amerikane njojnë dhe din shumë për shumë politikanë shqiptarë. Fatmir Mediun pa tjetër, politikanë të tjerë, të rangjeve të mesme dhe të larta, për të mos thënë se nuk ka gjë që nuk e dinë. Dhe nëse ata janë serioz që të çojnë gjërat deri në fund dhe këtë reformë drejtësi që ka nisur ta konkludojnë, edhe pse është një reformë që s'merr fund kurrë, me disa vendime të rëndësishme, të cilat do të dëshmojnë se ligji po vjen, se ligji, siç tha Jurikim, është i njëjtë për të gjithë, nuk ka njerëz që janë mbi të gjithë dhe nën ligjin, të gjithë jemi të barabartë pavarësisht funksionit që kemi në shtet, atëherë kjo do të jetë një lajm i mirë për shqiptarët, sepse do të krijojmë besim në institucionet e drejtësisë, besim që nuk ka ekzistuar për 30 vite më radhë. Dhe nuk ka ekzistuar pikërisht për shkak të fajeve të politikës, të klasës politike, që me kushtet 6 muajorë që i krijoi Berisha dhe ne i kemi harruar, që krijuan një sistem të kalbur, një sistem të korruptuar, një sistem që dënonte të pafajshmit dhe mbronte të fajshmit, siç është edhe presidenti Meta e dim nga afera e dikush me e tij, e kapur në video. Dhe në këtë kuptim unë besoj që ne të gjithë qytetarë kemi nevojë për prova. Dhe provat nuk janë mirë, zoti Lalla ishte një rast se bep. Fundit i dijej, siç dihet dhe fundi Fatmir Mediut, për shkak të tragjedisë Gërdecit, e cili tani po investigohet sërish nga spaku.